Si që shikoni, ne bashkë me ju, mediat, me njerëzit e thjeshtë të zakonshëm të këtij vendi, po bëhemi dëshmitar të një skenari të parapërgatitur në çdo seanc tashmë të kuvendit të Shqipërisë, ku më njëherë sapo fillon seanca, Partia Demokratike shpik një arsye për të bllokuar punimet e kuvendit me shpërdorim një pasnjëshëm deputetësh. Në seancën e kaluar u shpërdorua vetë kryetari i Partisë Demokratike. Sot po shpërdorohet Flamur Noka, që kam besimin që do jetë një shpërdorim në vijim i mandatit besuar nga populli Kuksit, Tropojës e Hasit në zgjedhjet e 25 qershorit. Por sigurisht nuk kemi çfarë të bëjmë. Kështu e lexon Partia Demokratike votën 25 qershorit. Ne e lexojmë tërësisht ndryshe votën 25 qershorit e jemi këtu për të shërbyer qytetarëve shqiptar. Fjala për procedurë jepet, por në momentin që deputeti që ka radhën e diskutantit është në foltore, fjala prevalon për deputetin që është foltore. Dhe më njëherë më pas, pasi deputeti është në foltore, mbaron fjalën e tij, fjala jepet më njëherë atij që ka kërkuar procedurën. Këto historira që kjo është tokë xanum dhe unë do të zë fjalën këtu se më ka dhënë urdhër Sali Berisha që të bllokoj seancën bashkë me Luizin Bashën, kjo nuk mund të vazhdojë. Zoti Balla, Flamur Noka pretendon që kryeministri ka ofenduar ish kryeministrin duke i quajtur të rrjedhur. Është etike që kryeministri të flas pa mikrofon dhe të drejtohet me fjalë pyese? Burimet e Partisë Demokratike duhen pastruar sepse kam frikë se furnizohen me ujë jo të pastër. Këto grupër 7 deputetësh rezervon të drejtën të drejtohet byros kuvendit kur mendon që një deputet i caktuar apo një antar i Këshillit Ministrave mund të ketë përdorur fjalë fyese për por gjithë këto në mungesë të argumentave. Po ju them, nuk ka fare të bëj kjo. Ky është një skenar i parapërgatitur.